Rritja e çmimeve të produkteve ushqimore në qytete turistike ndihet edhe më shumë. Në Sarandë, rritjen e çmimeve të produkteve të shportës më së shumti duket se po e vuajnë moshat e treta, të ardhurat e të cilve janë të pamjaftueshme për të përballuar jetesën. Jo në pak raste të moshuarit pohojnë se një pjesë të ushqimeve nuk i blejnë dot më. Shumë keq me vështirësi të mëdha. Mirë ata që nuk kanë mundësi ndihme nga fëmijët e tyre. Pensionistat kanë një periudhë shumë të vështirë. Çfarë produktesh janë rritur më shumë? Të gjitha frutat, perimet, zezavatet, asnjëherë me këto pensione që janë sot. Par 200.000 lekë. Me 200.000 lekë çfarë mund të bëjmë nëse do kisha mundësi ndihme të tjera? Me vështirësi, por un kam qenë ushtarak dhe kam një pension të mjaftueshëm që marrin. Desa plaka, ajo merr 120.000 lekë, ajo s'arrin dot për veten e saj. Taj, letë marri lachet, ka, gjera kja nuk i marrim tot, sepse janë rritur çmime dhe si til është qikë vështirë. Për balë çmimeve që rritën gjdo muaj, pensionit duket se nuk arrin më të siguroj ushqime dhe ilaçe për moshat e treta. Kjo është një 74 vjeçare që del gjdo ditë për të shitur byreqe në shëditore në Sarandës, në mënyrë që t'ja dalë me shpenzimet e muajit. Po bleja 2 kile për shumë orita, supozoj. Do marr 1 kile. Domate, po do mirja 1 kile, do marr gjysëm kile. Mirja 1 kile gjysëm viçi për shumë, ma 1 kile tani. 200.000 lekë që marrun, çfarë do përballosh ja thuajt. E vizituar në pjesën më të madhe të vitit nga pushuesit e huaj, Saranda mbetet gjithmonë një qytet me çmime të shtrenjta për vendasit e sidomos për pensionistët.